Shorti për kampionatin Europian të futbolit France 2016 i jep një shans Shqipërisë për të kualifikuar në grupe. Ky është mendimi i specialistit të futbollit Hysen Zemjani, ish futbollisti kombëtar i cili thotë se Shqipëria duhet të tentojë në grupin A me ekipe si Rumania, Zvicra e Franca. Por shtypi vjen rrallë që po marrin pjesë, kjo është kënaqësia më e madhe e shqiptarëve, gjithë shqiptarëve dhe futbollit shqiptar. Mund pretendojmë. Pozitivitetin nuk e kena në raport me Zvicrën ndoshta, me Francën pothuajse jena pozitiv. Me Romanin ka vite që ne nuk jena ndeshme ta, pse jo që të tentojmë. Jena pak sa më të vegjil se sa Franca ose Zvicra. Me Romanin po thuj se aty, po shofim që nuk ka ekipet vogla dhe thëm që Shqipnia ka lanë vedin që nuk ka frik asë një ekip që e ka përballë. Zmijani nuk e shet si një përballje shqiptarësh ndeshjen Shqipëri-Zvicër, por si një sfidë ku duhet të mbizotërojë profesionalizmi dhe jo ndjenjat. Shqipnia përfaqëson Shqipërinë, Zvicra përfaqëson Zvicrën, shqiptarët janë të lindur atje që janë të Zvicrës, përfaqësojmë flamurin ton, përfaqësojmë Shqipërinë, do të them që këto shqiptarët duhet të krisim, duhet të inkurajojmë, se për vetë faktin na kanë lënë një frymëzim ose na kanë lënë një kanari që ne shkuam për herë të parë atje, siç e kena ndërruar ndoshta vite përpara. Kjo është një shkëndija më e madhe që mund t'i nepet futbollit shqiptar duke marrë pjesë në Europian. Zmijani për baldin e dy vlezërve Gjaka në fush, Graniti që luan për Shqipërinë dhe Taulandi për Zvicrën, e quan të bukur, por sërish mbeten kundërshtar në fush. Është e bukur, është e lezeshme nga ana e si përfaqësore, po sigurisht që aty mund t'i them që janë armiq, po janë kundërshtar. Sigurisht që futbolli me fjalën e naven dhe edhe në stërvitje, edhe në ndeshje ndoshta edhe në kampionat shqiptar ose në kampionat francez, në aven vllaj me vllan ose djali i hartës me vllan, është një profesionalizëm që nuk ka të bëjë më me ai që let me Zvicrën, që të ketë i forë njënjët për ekipin shqiptar. Përbërja grupit A ku ka vënë përballë Shqipërisë dhe Francën, Zvicrën dhe Rumaninë, kanë gjallur shpresë se kuqezinë mundën që të shkojnë vetej në ndjekje të ëndrës së madhe, që është edhe ëndra e një kombi të tërë.